Mirëmbrëma, dashur miq. Duke parë interesimin masiv tuajin për albumin Nathali, vendosa që, në ndryshim nga albumet e tjera që ishin planifikuar, dhe më thonë që se kjo album ishte planifikuar të publikohej shumë vonë, po duke parë se juve keni parë, keni bërë shumë like, shumë komente dhe shumë kërkesa për të publikimin e këtij albumi, vendosa që këtë album ta publikoj mbas zgjedhjeve, sa nuk do të përzihem me politikë, por do përpiqem ta përfundoj sa më shpejt. Është një album që ka shumë këngë, të një album kushtuar familjes, një album kushtuar mbesës time, dhe shpresoj vërtet nga zemra që t'ju pëlqej. Ky album do të publikohet shumë shpejt, ndaj do t'ju lutesha me zemër që të abonoheshit në kanalin tim muzikor Elvis Zeqire Music, dhe u le linkun edhe në description të videos, që mos humni asnjë nga punimet e mia muzikore, duke ju sqaruar që tekstet janë të gjitha koncepti imi, por muzika dhe zërat janë të gjitha të krijuara nga inteligjenca artificiale. Praktikisht, unë i kam kënduar këngët, por përshtatja dhe adaptimi i zërave është bërë e gjitha në mënyrë artificiale. Mos harroni të bëni subscribe dhe të mbështesni punën time kolosale që jam duke bërë në këto ditë. Faleminderit dhe ju dua pa masë.